Kam punu me ty në fillim. Ua, unë u ktheva kur nuk ishe ti. Ka pas kompleksin ty. Ragazzi, ishte hera e parë në televizorin shqiptar për mua. Ragazzi. Që në TV, TV. Ka pas, ka qenë timida. Isha timida. Po. Frikë kisha. Ka me të marrë, a ke me shku te Gerta në emision? Mos ba gabim pa marrë leje mua. Normal që po. Se marr shumë leje unë praktikisht. Ti e para që unë s'marr leje. Te kush, te unë s'marr leje ti? Ça the? Do të them, se më atë vërtet je. Po, pra. Po e do të lajmëroj, jo të marr leje. Po, leje. Të marr... Leje, po të them. S'ka këtu te unë me dalë pa leje. Ta dish këtë gjë. Kam leje në xhep. Jo, s'e ke leje në xhep. E kam leje në xhep. Do të marrësh leje. O, Zot. Do marrësh leje për ta lënë. Leje, te burri. S'ka ore te burri, ore të kam thonë, fjala e burrit është ligj, ore, ligj. Fjala e burrit. Zemra, ke gjetur gruan e gabuar, po të Jo, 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 kam gjetë gruan e duhur, bash Jo, shumë pëlqen. Jo, Po, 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 po. se kam më shumë punë. Fjala e burrit. Që më punosh. Fjala, po. Fjala E e ke të burrit rëndë, është s'do të ligj them. për gruan edhe pikë. S'duhet me Nuk diskutu është dy burri herë. dhe gruaja, janë të Po, dy. po, po, po. Unë për Janë ty të e ti po, për janë të mua. dy. Janë O të dy, kështu, me shumë mua, e O vërtetë. janë kështu, Po. ose hiç. E Mos më vërtetë përmend është. fare burrin dhe Shumë e gruan. vërtetë. Bile Zero, ka zero, raste në zero. shumicën e rasteve gruaja është gruaja është më lart. Bravo. Për shembull për gjanat e shtëpisë, për gjanat. Jo, mos mos në minu. Edhe Por, për, edhe për këtë e ke gabim. por, Dhe atë ke Thot gabim. burri një Dhe fjalë. atë ke Jo, gabim. jo. Gruaja veç duhet me bë Ka gjëra që- amin, Ua, si s'të vjen turp. edhe m'ja fut gjumë. Ky flet me, me gjuhën që thjesht duhet flasim. Jo se i beson këto që thot. E di më, e di. Të kam. S'ka ore, ligj fjala burrit. Ligj. Se është ligj.